sa vjet, rrinë të fjetuna, sa e sa ndrime, brenga. Këto janë pamjet të një video performance që shëshëron 69 poezit e Stefan Çapalikut në librin e tij të fundit, Kamera Obscura. Autori i këtij libri Çapaliku thotë se zgjodhi që ta shoqëroi me këtë video performance për të gjetur një formë natyrale të reklamimit të librit të tij për të shkuar sa më afër lexuesve. Është një prej formave se si mund të marketohet një produkt libror, siç është rasti i librit me poezi Kamera Obscura. Dhe lidhet me titullin e librit, lidhet pra me konceptin e fotografisë, me konceptin e dhomës së artit etj etj. Dhe besoj se kam e tingëllu si një gjah gati e natyrshme, naturale, pra nuk mendoj se kam e qenë diçka e cila kam i bezdis njerëzit, por kundër që kam i fut edhe ma shpet edhe ma let në mrenin e librit. Në ditë e sot me shkrimtari Çapaliku, thot se ka një hendek mes lexuesve dhe autorve dhe në këtë botë ku jetojmë, ku prodhimi është i madh dhe ka një sër problemesh, janë vetë shkrimtarët që duhet të merren edhe me ambalazhimin. Pra i kohësh njerëzit zbulojnë të unë gjana që nuk i kam fshe dhe më tumben para humbe. Defektet e pafajsisë time. Natyrisht gjaja e parë është bash të shkruash një libër të mirë, sepse nuk shkruaj një libër të mirë ti nuk punesh të marketosh, është njësoj si të shesësh sapunin për djathtë. Gjasi nuk është në të mirën tënde. Po nga ana tjetër në këtë botë ku ne jetojmë ku produkti prodhimi është shumë i madh, kritika nuk ekziston, rrjetet e shpërndarjes janë cop-cop, libraritë pothuajse mungojnë. Atëherë i duhet shkrimtarit që ta ambalazhojë produktin e vet. Nëse ai nuk ja del ta bëjë diçka të tillë, ka rrezik që produkti të mbetet diku. Do thoni ju, po mund të lexohet dekada më vonë, mund të lexohet dekada më vonë, por ne si çdo qenie tjetër njerëzore jemi mësuar që të kemi marrëdhëniet, si ka thënë Shenpali, punëtori duhet pagu, po ju tha dhjerë sa punës. Ky libër i Stefan Çapaliku që vjen me poezi në formën një reportazhi lidhet me kontekstin e vendit dhe kohës në të cilën jetojmë. Nuk ka shkrimtar të mirë që jeton jashtë kontekstit. Konteksti është ai që e bën madje shkrimtarin, por shkrimtari kupton se disa sfida, disa problematika që vijnë dhe i paraqiten ka nevojë të përballohen edhe në pikpamje estetike, vetëm pikpamje praktike. Kamera Obscura do të vijojë që të promovohet edhe jashtë Shqipërisë, shpreh Çapaliku, për çën sa më afër edhe lexuesve që jetojnë jashtë vendit. Javës tjetër un jam të një i ftuar në një klub leximesh në Bruksel, ku kemi një qendër shumë të mirë të kulturës shqiptare, quhet Shqip Vila, ose me zot Albani në Bruksel, në mes në qendër të Brukselit, ku do prezantoj njëtën gjatë që do bëjmë sonë të këtu. Promovimi i libri dhe video performances Kamera Obscura u bë në mjediset e kinema Millennium në qytetin e Shkodrës. U, nuk të mbaj për gjithësi për të.